Përshëndetje të ndëruar shikues. Udhëheqësit e shtetit ende të ndarë në qëndrime rreth taksës mbrojtëse ndaj prodhimeve të Serbisë dhe të Bosnjë-Hercegovinës. Kryeministri edhe sot e ka përsëritur qëndrimin e tij se taksa nuk suspendohet deri në njohje nga Serbia. Për më shumë ndjekim kronikën vazhdim. Kërkesa e zyrtarëve amerikanë të cilët qëndruan 2 ditë në Kosovë në tentim për të koordinuar qëndrimet e udhëheqësve të shtetit për pezullimin e taksës, nuk i ka ndryshuar qëndrimet e kryeministrit Ramos Haradinaj, i cili përsëriti edhe sot se taksa nuk pezullohet, derisa të ketë një garanci se Serbia do ta njohë pavarësinë e Kosovës. Mendoj se vendimet që janë folë, si kërcënim për Bonshell, janë ndoshta të hershme ose të avancume, për shkak se një vendim i tillë mund të merret, po jo në rrethana ose lidhur me taksën. Ndërsa të gjitha argumentet për cilat është vendos taksa, pra agresiviteti Serbisë planin e jashtëm, përpjekjet për destabilizim planin e mbrendshëm, edhe vonesa pra për njohje që i shkakton dëm Kosovës ekzistojnë, taksa mbetet deri njohje të Kosovës, edhe ne jemi pra i bëjmë apel popullit amerikan, qeverisë, në qonët Amerikës, që jo veç me qëndru në Kosovë, këfori e bon stili, po këtu janë shpit vetë përjetësish, pra të rinjë këtu. Partneri në koalicioni, kryeministrit Haradinaj, kryetari i kuvendit Kadri Veseli, thotë se zhvillimet e fundit duke përfshirë edhe taksën, po përdoren për gardë të brendshme politike. Mos të dramatizojmë situatën, paktin e konsumit rrethanat brendshme, qoftë me situatën për dialog, po njëtën ku edhe për tarifen. Ato duhet i shërbejnë balavacimit me Serbinë. Po e them këtë, për faktin se shumë gjëra cilat pëndodhen aktualisht këto muajt e fundit Kosovë, ma te për janë duke u shfridzuar për gardë të mërëndshme, edhe për mundim të mërëndshme, që ka për i dëmtojmë edhe qytetarët e vendit tonë. Kreu i kuvendit Kadri Veseli i ka fajsuar edhe mediat të cilat kanë raportuar dje se zyrtarët Amerikan janë kërcënuar me tërheqen e ushtarve nëse nuk pezullohet taksa. Dhe janë ide të çuditura, me mendu t'i kërë se nga shtetit e të bashkurat Amerikës do të vijen ndonje rëzikimi shtetit Kosovës. Po pak pja bëni edhe jo hajrin për arsye se po aplaudoni edhe po jeni bukur shumë mëri suportusis kësaj frime e cila po dëmton. Por, Kryeministri Ramos Haradinaj nuk i ka futur mediat në këtë mes, thot se disa politikan që limisht po kërkojnë nga ndërkumtarët që të bëtë presion për pezullimin e taksës. Këto janë produkti Prishtinës, i politikanëve të Prishtinës, i Rysja e këtyre me shku me i thonë që rrit në presionin se ka mu hek taksa, për shkak se kanë hynë e obligim të keq me Vučićin, dhe përdojnë me na qitë para aktit krymë. Unë habitna edhe në Kryeministrin Mustafa, habitna edhe në Prezidentin Thaqi, habitna edhe në Zotin Veseli, habitna në Zotin Limaj, në gjithë tjertë, pse ka shpejt me pranu kushtet Serbisë, qysh na me shku me kushtet në tavolinë. Pak orë pasi Kryeministri Haradinaj drejtoj akuza ndaj Hashim Thaqit, Kadri Veselit, Fatmir Limajt e Isa Mustafës, se u dorëzuan për balë Serbisë duke pranuar që të hiqe taksa për të vazhduar dialogu, ka reaguar kreu i LDK-së. Edhe po deshi Kryeministri Haradinaj nuk bëhen bashk me Thaqin dhe Veselin, nuk bëhen bashk as me Zotin Haradinaj, me mënyrën e të qeverisurit të ti. Taksën e ka sjell qeveria me direktivat të Zotit Veseli. Ju e keni bërë, ju vendosni qëfar të bëni me të, ju jeni koalicioni qeverisës, LDK është opozita juaj, jeni në pushtet dhe mos e luani rolin e viktimës. Ndërkohë, SBA-ja i ka hedhur poshtë gjitha dyshimet se zyrtarët amerikan i kanë kushtezuar udhëheqësit e shtetit me largimin e trupave amerikan pjesë e misionit të KFOR-it nëse nuk pezullohet taksa. Politika e Shteteve të Bashkuara ende është që të përkrahë KFOR-in dhe praninë e trupave të SBA-ve në kampin Bonstil, që ruan një ambient të sigurt dhe lirinë e lëvizjes në Kosovë. Sikurse edhe gjetiu në përbot, kjo dhe vendosje tjera të trupave të SBA-ve i nënshtrohen shqyrtimit të rregullt. Udhëheqësi i qeverisë Ramos Haradinaj ka kërkuar që klasa politike të jetë unike në qëndrimet e tyre në interes për Kosovën. Akuzoi presidentin Hashim Thaqi se me idenë e tij për korrigjimin e kufive me Serbinë, po i bën dëm vendit. Presidenti ka bërë dëm të madh vendit me idenë e tij lidhur me dialogun, edhe me avancimet për ndarje të Kosovës, pra diskutimet e tij e kanë pru gjendin ku jemi sot.
Por presidenti, i cili mori pjesë në samitin e diasporës në Tiranë, tha se vazhdon të mbështesë idenë e tij për korrigjimin e kufive, por jo edhe shkëmbimin e territorit me Serbinë. Shkëmbimi i territoreve keni dëgjuar shumë gjatë kësaj vere. Kur nuk do të ndodh. Se shkëmbimi i territoreve është pazar dhe askush nuk do të lejojë që të bëj pazar me kauzën kombëtare. Ndarja e Kosovës pa shkelur mbi trupin tim, nuk do të mund të acenon kusht 1 mm të territorit të Republikës e Kosovës. Korrigjimi kufive. Po, sepse nuk ka njeri më botë që ma mohon angazhimin tim për realizimin e aspiratës e të drejtave legjitime të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit për bashkangjitje me territorin e Republikës e Kosovës, pa të cenuar territori Republikës e Kosovës. Udhëheqësi i shtetit Hashim Thaçi gjithashtu deklaroi se askush nuk do të mund të acenoj as Trepçen, as Ujmanin dhe as një cep të Republikës së Kosovës. Partia më e madhe opozitare Lidhja Demokratike e Kosovës mendon se Kosova nuk ka qenë asnjëherë në pozitë më të keqe si në marrëdhëniet ndërkombëtare ashtu edhe në çështjet e brendshme. Presionit dhe kërcënimet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Kosovës për largimin e taksës dhe mosbindja institucionale ndaj këshillave të tyre për Lidhjen Demokratike të Kosovës po vënë në pikë pyetje partneritetin shumë vjeçar me aleatët. Shefi grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdulla Hoti, ngriti shqetësimin e këtij subjekti, që për herë të parë kryeministri të vendit i është mohuar e drejta të udhtojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk kem pa asnjëherë degradim më të madh institucional gjatë gjithë këtyre viteve edhe një humbje të plotë të besueshmërisë së qytetarëve ndaj leadershipit të vendit. Sot me këtë lloj politike në fakt është vënë pikpyetje për kraje a partnerit tonë kryesor Shebas, kashi shtetit të Kosovës. Shefi grupit parlamentar të LDK-s Avdulla Hoti tha se taksa 100% e vendosur ndaj produkteve serbe dhe Bosnjë-Hercegovinës është bërë strehë e plaçkës që po i bën shtetit koalicioni qeverisës. Qeveria është shndruar në mekanizëm vendimarrës për interesa biznesore, ka një numër të madh të vendimeve që janë thjesht për interesat të ngushta klanore, po i përmendni disa prej tyre, ulja e akcizës me duhan, gjoja për të mbështetur prodhuesit vendor, e kemi adresuar këtë çështje, më herët ka qenë lirimin nga taksat për prodhuesit e ujit, dhe tash në fund në rastin e PS shpallje e një investitori strategjik, një kompanie që në fakt mund ta shkatërroj komplet lëmbardhjen e PS. Deputeti LDK-s Avdulla Hoti tha se dialogu me Serbinë është në rrugë pa krye, pasi që sipas tij edhe ekipi i dialogut është jo kushtetues. Kosova duhet të dialogojë, nuk ka rrugë tjetër. Dhe në fakt ne kemi dialogu edhe në Rambuje, edhe në Vjenë. Kemi dialogu dhe s'kemi pas frikë nga dialogu, sepse qytetarët e Kosovës atëherë kanë pas besim në leadershipin e vetë, edhe në miqtë ndërkombëtarë. Ndërka që sot, ekziston një frikë e papar tek qytetarët ka shi proceset të dialogut. Shefi deputetve të LDK-s Hoti përsëriti se zgjidhje vetme për Kosovën janë zgjedhje të reja. Gjykata e apelit e ka dënuar me burg të përjetshëm Pjetër Ndrecajn për vrasjen e bashkëshortes dhe vajzës së tij. Apeli ka ndryshuar gjykimin e gjykatës themelore në Gjakov, sipas të cilës Ndrecajt ishte dënuar me 24 vjet burgim efektiv për vrasjen e dy fisht. Në një mbrëmje të gushtit të vitit që lam pas, Pjetër Ndrecaj kishte marrë Kalashnikovin dhe ishte nisur në drejtim të shtëpisë së ish bashkëshortës së tij Valbona Marku Ndrecajt, të cilën e kishte qelluar bashkë me vajzën e tyre 9 vjeçare duke i lënë të dyja të vdekura në vend. Krimi kishte ndodhur pas refuzimit të kthimit të viktimës në shtëpinë e të dyshuarit, i cili për 16 vjet me radhë e kishte maltretuar. Për këtë rast, gjykata e apelit Pjetër Ndrecajn e dënoi me burg të përjetshëm, ndryshe nga gjykata themelore që kishte dënuar vetëm 24 vjet burg. Pranimi i fajësisë dhe shqiptimi i dënimit unik 24 vjet burgim nuk është adekuat me peshën e veprës penale dhe shkallën e përgjegjësisë penale të akuzuarit. Kjo për faktin se janë shkaktuar pasoja tepër të rënda me rastin e privimit nga jeta të bashkëshortës së tij VN dhe vajzës së tij KN.
e që kanë mundur të shkaktohen pasoja edhe më të rënda. Gjykata e apelit rikujtoi se i akuzuari në mënyrë permanente ka pasur sjellje të këqija ndaj bashkëshortës së vet dhe ka ushtruar dhunë. Vepra penale është kryer në praninë e fëmijëve dhe vëllezërve të viktimës, me që rast pasojat kanë mundur të jenë edhe më të rënda. Rjeti i grupit të grave të Kosovës e mirë priti vendimin e gjykatës së apelit për Pjetën Ndrecajn. Besojnë se ky vendim dërgon një mesazh të fortë dhe të rëndësishëm për personat që do të konsideronin ushtrimin e dhunës ndaj grave. Rjeti i grave thekson se një dhunë e tillë nuk do të tolerohet nga shoqëria kosovare dhe ata do të marrin drejtësi për krimet e tyre. Gjykata themelore në Prishtinë ka caktuar një muaj para burgim të pandehurit me inicialet BSH për veprën penale vrasje rënd dhe veprën penale mbajtje në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. Dyshohet se i pandehuri me 27 shkurt e ka vrarë me armë zjarri në Prishtinë të ndjerin Abid Jasharaj. Dyshohet se një mosmarrveshje që babai i tre fëmijëve e kishte me familjen e bashkëshortes së tij e çoi atë drejt vdekjes. Vazhdojmë me informacione të tjera që kanë të bëjnë me lëmin e drejtësis. Koordinatori Nacional për luftimin e krimeve ekonomike Shqip Don Fazliu ka ofruar dorëheqjen. Ai në mbledhjen e këshillit prokurorial është shprehur i pakënaqur me shumën e pasurisë konfiskuar dhe angazhimin e këshillit në këtë aspekt. Në këtë mbledhje gjithashtu është bërë ditur edhe kërkesa për dorëheqje e ish kryesuesit të këshillit të këtij këshilli Blerim Isufaj. Mbledhja e këshillit prokurorial të Kosovës u përcjell me tensione. Koordinatori Nacional për luftimin e krimeve ekonomike Shqip Don Fazliu kërkoi vlerësimin e punës së këtij këshille. Këtë vlerësim ai e kërkoi si reagim për vlerën e ulët të pasurisë së konfiskuar. Sipas tij, nga 27 milion euro pasuri e sekuestruar, vetëm 50.000 euro janë marrë me vendim përfundimtar. Fazliu kërkoi vlerësimin e punës së këshillit prokurorial. Vitin 2018 kemi pak, ma pak, diçka do mëna 50.000 euro plota të konfiskume përfundimisht, që mendojmë që është një shifër me vërdete papërkëllshme, veçanërisht në që ose kemi parasysh faktin se ka qendra policë hetus, në brenda policisë Kosovës, hetus në të përnë të gënë, qendra prokuror, po qendra gjyqtar, kështu që kjo shifër prej 50.000 euro është definitivisht një shumë jashtëzakonisht e vogël, e papërkëllshme. Reagoj zëvëndës kryesuesi i këti këshile Arben Ismaili duke thënë se nuk ka të drejt të kërkoj këtë vlerësim. Ma shqetsu se është fakti kur thë se do të bëhet një analizë ose një performanse këshilit prokurial nga prokurorët e zyres për prokurorit shtetit. Në thonë se do të në ditë se kush i zjela ta prokurorët zyres për prokurorit shtetit. Unë konsideroj që këra partë nuk përmbon atë që ka duhet me përmbon si pas regulorës, po dhe memorandumit. Nuk kisha me vazhdu me përnu këtë punë për asë një moment, në që ose kisha bregohë se që ka me ndonë të ikosh eventualisht, kështu që këtë i kemi edhe mendimet e tonë, sa i përket performancës institucioneve, këndo këtë se prokurorja në bërë nuk e ka lezu mirë regulorën, unë një maj që e gjësaj punën institucione për atë konfiskimit, jo një mund, që ose veç po kërkër i logaritonin, këna po i frigoni të përthotin për përgjësime të performancës. Pas kësaj, Shqip Don Fazliu ofroj dorëheqje nga pozita e koordinatorit dhe kërkoj nga këshili prokurorial që në vend të ti ta emroj dikë tjetër që do të mund të kryente detyren më mirë. Në këtë mbledhje edhe ish kryesuesi i këshillit prokurorial Blerim Isufaj dha dorëheqje nga ky këshill. Kryesuesi i këtij këshilli Bahri Hyseni tha se dje janë njoftuar që antari Blerim Isufaj ka ofruar dorëheqjen nga pozita e antarit të këshillit me vullnet të lirë dhe për arsye personale. Këshilli prokurorial me vot unanime e aprovoi dorëheqjen e Isufajt. Këshilli prokurorial në mbledhjen e sotme shpalli edhe konkurs për zgjedhjen e kryetarit të ri të Prokurorisë Speciale të Republikës së Kosovës. U tha se kryeprokurori aktual Reshat Milaku mbush moshën e pensionimit më 4 prill. U vendos që konkursi të jetë i hapur nga 1 deri më 15 mars 2019. Delegacioni i Bashkimit Evropian në Kosovë takime të shumta me lideret institucional. Nena Drikalo emrohet sekretari shtetit në Ministrinë e Bujqësisë të Serbisë. Në seancat e jashtëzakonshme, kuvendi do të shqyrtojë javën e ardhshme shpenzimet për përvjetorin e pavarësisë dhe funksionalizimin e KQZ-s. Hollësi për këto dhe zhvillime të tjera në përmbledhjen vazhdim.
Një delegacion i Bashkimit Evropian nisi vizitën në Kosovë. Ky delegacion do të zhvillojë njësër takimesh. Gjatë ditës, delegacioni BE-s u takua me kryetarin e kuvendit të Kosovës, Kadri Veselin. Pas takimit, Veseli tha se BE-ja është treguar e pa drejt me Kosovën në procesin e liberalizimit të vizave. Shtoi se i kemi plotësuar të gjitha kriteret, prandaj qytetarëve tan duhet ju mundsohet sa më parë lëvizja e lirë në zonën Schengen. Kryeparlamentari Veseli tha se sa i përket dialogut, Kosova mbetet e përkushtuar për një marrëveshje finale me Serbinë, e cila sipas tij duhet të rezultojë me njohje reciproke. Ish-ministri i bujqësisë i Kosovës, Nenad Rikalo, ish-shkarkuar nga kryeministri Ramush Radinaj, u emrua në qeverinë e Serbisë sekretari i shtetit në Ministrinë e Bujqësisë, njoftoi B92. Nenad Rikalo u shkarkua me kërkesën e PSD-s si kusht për votimin e buxhetit të vitit 2019, ndërsa në vend të Rikalos, ministre e bujqësisë në qeverinë e Kosovës, u emrua Diana Zhivic. Dy seancat e jashtëzakonshme të kuvendit të Kosovës do të mbahen javën e ardhshme, u vendos në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Në seancën e 5 marsit do të shqyrtohen shpenzimet për përvjetorin e pavarësisë së Kosovës, ndërsa në seancën e 6 marsit në rendite do të jetë funksionalizimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në gjykatën themelore të Gjakovës, Dega në Malishev u shpall akt gjykimi për gjuajtjet me armë në odën e zëvendës kryeministrit Fatmir Limaj në Malishev. Zëvendës kryeministri Dardan Gashi, ministri i tregtisë dhe industrisë Endrit Shala, ish kryetari Skënderajt Sami Lushtaku dhe të tjerët u dënuan me gjovën nga 1.700 euro deri në 2.400 euro. Ndaj tyre u shqiptua edhe dënimi plotësues, konfiskimi i armëve, me të cilat ishte kryer vepra penale. Me qëllim të rritjes e sigurisë në rrugë, Këshilli për Sigurinë e Komunikacionit Rrugor në bashkëpunim me Policinë e Kosovës kanë lansuar fushatën vetëdijsuese Vendose Ripin për Sigurinë Tënde. Fejzula Mustafa nga Departamenti Koordinues i Këshillit të Sigurisë Rrugore në kuadër të Ministrisë së Infrastrukturës tha se kjo fushatë sensibilizuese ka për fokus vendosjen e rripit të sigurisë. Bëri të ditur se Ministria e Infrastrukturës është duke punuar në sinjalizimin e të gjitha rrugëve. Kemi para pa që muaj i mars të jetë muaj sensibilizues për sigurinë rrugore. Kemi filluar me fushatën vetëdijsuese lidhur me përdorimin e rripit të sigurisë për shoferët dhe për pasagerët e automjeteve. Njëherit kjo fushatë vetëdijsuese do të vazhdojë deri në fund të muajit dhe do të jetë shpërndarë nëpër të regjionet e Republikës Kosovës. Ndërsa jeton Regjepin nga Departamenti Policor për Trafikun Rrugor, tha se vetëm në vitin 2018, Policia e Kosovës ka shqiptuar rreth 50.000 gjoba për mos vendosje të rripit të sigurisë. Nga praktikat, do të ka rezultuar që vendosja rripit sigurisë, do të për pjesë marsit e përshirë në aksidente, ka shpëtu nga lëndimet, do të serioze, apo lëndimet për jetë, shtu që me vendosin e rripit sigurisë, Policia Kosovës do të ketë më pak angazhim, për shkak se nuk do të kemë të marë masat, do të ndajnë kundërvajzjet të tilë. Se përket viti 2018, si pas dhënave statistikore, dikon është 10-12% e numrit të përgjithshëm të kundërvajtje që është lëshuar për rrëpë sigurisë, dikon do të janë rrëth 50.000 kundërvajtje që janë shqiptuar vetëm për rrëpë sigurisë. Fushata sensibilizuese vendose rripin për sigurinë tënde u mirëprit edhe nga vozitësit. Shumë e rëndësishëm, shpëton jetë, ai që se ka dënim meritum. Fushata sensibilizuese vendose rripin për sigurinë tënde do të zgjas deri në fund të muajit mars. Me moton ne kështu lëvizim, për herë të parë në Kosovë është shënuar dita ndërkombëtare e përdoruesve të karrocës. Kjo ditë është shënuar me aktivitete të ndryshme në sheshin Zahir Pajazitin në kryeqytet. Përdoruesit e karrocave thonë se vazhdojnë të jenë të diskriminuar. Me pankartat edhe unë kam rrota, por nuk e ndoti ambientin. Pse i pyet të tjerët, unë flas për vetën time. Nuk duhesh veç me ecë për me lënë gjurmë. Përdoruesit e karrocave shënuan për herë të parë ditën ndërkombëtare të tyre. Të gjithë mblodhën në sheshin Skënderbeu për të marshuar deri tek sheshi Zahir Pajaziti. Duke e vlerësuar këtë aktivitet shumë të nevojshëm për ta,
përdoruesit e karrocave thonë se vazhdojnë të jenë të diskriminuar. Mendoj që ne duhet sa më shumë që të jemi aktiv dhe që në një farë mënyrë të bindim organet kompetente që të mundësojnë qasje të përshtatshme dhe të na lehtësojnë në një farë mënyrë jetën. Pak ku kam befasi, se kom prit, veç kur më ka lemrua po vjet me gjithë që më kumak, se më ka pëlqyer shumë. Që që kanë bëzë super adi për neve edhe mëse është dite veçanë. Mirë, edhe na jemi pjesë e botës pëse ja. Allaj, në përvedi kam probleme bëzë se nuk kam bashkënësore, kam kuqa shumë shkollë, veç tash me këta autobusët ali pak ma mirë është qasja. Po, edhe në përdo objekte kemi probleme bëzë. Drejtori Hendikosit Afrim Aliqi tha se mbi 30.000 persona ka nevoj për karrocë dhe ky aktivitet tregon rëndësinë e karrocës. Barrierat apo infrastruktura në Kosovë është mjaftë e vështirë për televizor. I vetmi vend mund të themi në Prishtinë janë disa trotuare, disa objekte që mund të numëru në gishta dhe ky shesh që kalum, mirë po ky shesh është i rrafsh për të gjithë, ky nuk është rregulluar vetëm për përdorues karrocës. Gjatë shënimit të ditës ndërkombëtare, përdoruesit e karrocave zhvilluan lojë të basketbollit. Pas lojës së basketbollit, të gjithë vallëzuan në sheshin Zahir Pajaziti. Dita ndërkombëtare e përdoruesve të karrocës për herë të parë u shënua në vitin 2008 në shumë vende të botës me qëllim të promovimit dhe ndikimit pozitiv që ka karroca në jetën e përdoruesve të saj, e po ashtu edhe për të ngritur vetdijen e qytetarëve për të krijuar një vend më të përshtatshëm për të gjithë. Kolegji i Reinvest prej sot ka filluar implementimin e sistemit antiplagjiatur në gjuhën Shqipe. Ky sistem u mundëson studentëve që të ngrisin shkatësit e tyre të shkrimit, ndërkaq profesorëve detektimin e plagjiaturës. Drejtoresha për planifikim akademik dhe marrëdhënie ndërkombëtare në Kolegjin Reinvest Bardha Qirezi, tha se përmes sistemit antiplagjiatur, studentët kanë një mundësi të shkëlqyer për të fituar integritetin akademik. Me rëndësi është që studenti me mësu se çka është plagjiatur, sepse na po kemi probleme që edhe profesorat në Kosovë ose në region nuk po dinë ose nuk dëshirojnë ta dinë se çka është plagjiatura. Kështu që studenti mësohet edhe e sheh ato se çka po shkruan vet edhe ato se çka po merr prej titrit. Edhe qëllimi është vetëm i mësu si me shkru në mënyrë korrekte, duke referencuar dhe duke njohur ato që ka po dikush tjetër. Besart Kunushevci nga platforma Akademia tha se është kënaqësi që Kolegji Reinvest ka filluar zbatimin e sistemit anti-plagjiatur. Ideja jonë është që e vetë një mënyrë që kjo me pas sukses ose me qenë për një me integrume është nëse integruat gjithë institucionit. Dhe në studenti nga kam vetë edhe automatikisht do të të kontrolon nga sistemi, kur të kontrolon edhe profesori e bën qashme për studenti ku a i vetë mundet me i pas se si u kanë gjithë në gjithë shmërit edhe nuk ka hapsir për me i kontestu rezultatë. Me këtë rast u nënshkrua edhe një marrëveshje për bashkëpunim ndërmjet Kolegjit Reinvest dhe platformës Akademia për sistemin antiplagjiatur. Platforma antiplagjiatur fillimisht do të aplikohet për studentët e nivelit master e më pas edhe për studentët e tjerë. Jemi në pjesën e fundit të magazinës tonë informative 21 Live News, do t'ju sjellim në vazhdim informacione nga kultura, sporti dhe kuriozitet. Fillojmë me kulturën, në Institutin Albanologji ku mbajt Akademi për kujtimore për Idris Zajetin për të ndëruar jetën dhe veprën e këtij gjuhëtarit të shquar. Akademi ku i ndjeri Idris Zajeti nga Kryeministri i vendit Ramush Haradinaj u cilësua si gardiani gjuhës Shqipe. Kryeministri Haradinaj tha se akademika jeti ka qenë shenjë identifikuese e gjuhës Shqipe në botë. Do jeni i shkencës e albanistikës, aktivisti mbrojtës e lirive drejtave të njeriut në Kosovë gjatë viteve 90, deputeti zgjedhur dhe kryetari i kuvendit Kosovës me 1998. Idris Zajeti jetoi gjatë dhe denësisht një shekull në shërbim të gjuhës, historisë dhe të drejtës shqiptare.
Profesori gjuhës Shqipe në Universitetin e Prishtinës, Begzat Baliu, u shpres se akademika jeti i përfaqësoj denjësisht arritjet në gjuhën Shqipe. I ndërlidhur kurdoherë me zhvillimet arsimore dhe institucionale të Kosovës dhe të gjuhës Shqipe, ku do në ishë Jugosavi, si dhe të albanologjisë që gjysmë së dytë shekullit 20 ku do në botë, profesor Idriza Jeti përfaqësoi me kompetencë dhe mbrojti me vendosmëri prej bardhi arritjet e atyre dhe pas luhatjeve të shkaktuara dekadave të fundit. Profesori tjetër Gani Krasniqi u shpreh se Indjerja Jeti gjithë jetën e tij ja kushtoi librave dhe çështjes kombëtare. Idriza Jeti është njeriu që kishte fatin, por më tepër guximin që të përjetojë dhe të jetë po ashtu pjesëmarrës me kontribut shumë të veçantë në gjithë zhvillimin tonë si shtet dhe si shoqëri në përgjithësi. Është njeriu që si kishte deklaruar edhe ai vetë, u nisi rrugtimin e gjatë për të gjetur të gjitha copëzat e gjuhës shqipe, për të mbledhur dhe bashkuar ato në një mendje dhe në një shpirt. Akademik Idriza Jeti ishte ndër themeluesit e Institutit Albanologjik, duke dhënë edhe kontribut në këtë institucion, ndërsa një mandat ishte edhe drejtori këtij instituti. Akademik Idriza Jeti u nda nga jeta më 13 shkurt të këtij viti në moshën 102 vjeçare, duke lënë pas vetës gjurmë të pashlyeshme në historinë shqiptare. Komiteti Olimpik i Kosovës ka nderuar laureatët e vitit 2018 në ceremoninë tashmë tradicionale. Çmimet kryesore në bazë të arriturave të vitit të kaluar ju takuan judistëve dhe futbollistëve. Akil Gjakova dhe Nora Gjakova fituan çmimin e sportistit përkatësisht sportistes së vitit. Komiteti Olimpik i Kosovës ka vazhduar traditën e sublimimit të arriturave duke shpallur më të mirët e sportit edhe për këtë vit. Me ceremoni tradicionale në pranit të emrëve të shquar të sportit dhe të përfasuzve të institucioneve tona, u shkretuan gjarit dhe sukseset të sportit dhe sportizve për vitin që lan pas. Rezumet të shkurtër për të rikthyrë në kujtes vitin 2018 e bëri kryetari Kokut Besim Hasani. Gjatë vitit të kaluar bënd që flamuri Kosovës të ngritët lartë për më shumë se 50 herë, në më shumë shtete anë këmë botës, ma dje dhe në shtetet që për asyre pa lidhje, të qeverive të tyre nuk e njojnë shtetën e Kosovës, por janë qytetarët e tyre që me ndere e respekt që ndrojnë për balë flamurit të Kosovës. Ministri Kulturës, Rënisë dhe i Sportit Kujtim Gashi përgëzoj sportistët duke rikonfirmuar mbështetjen institucionale për sportin. Kënaqësi e veçantë për mua, por edhe për qeverinë e Republikës Kosovës që të jenë prezente dhe të përshëndesim aktivitetet e tila, ngjarjet e tila, ceremonitë e tila të cilat kanë për një qëllim motivimin dhe falënderimin e gjithë atyre që në vitin 2018 e kanë përfaqësuar dhe të njëjtën kohë gjithë ta sportistë të cilat gjatë vitit 2018 Kosovës jo vetëm që i sollën medalje, por ishin ambasadorët e vërtet të promovimit të shtetit të ri në gjithë arenën ndërkombëtare. Edhe këtëherë dominuan gjodistët, të cilët u veçuan duke lënë vulën jo vetëm të rezultatet, por edhe të nivellet e aktiviteteve në të cilët morën pjesë. Epitetin e më të mirëve e fituan Nora Gjakova, Akil Gjakova dhe përfasusja e Kosovës të futboll. 2018-a do të mbahet në mend edhe për suksesin e futbollit tonë, ndaj në ballë të tyre përfasusja e Kosovës që bëri historinë në garat e Ligës së Kombeve. Bazuar në prezentimin dinjitos, përfasusja jonë nderua në mes në më të mirëve, shpallur nga Koku për vitin 2018. Koku në këtë ceremoni shpallë dhe shpresat olimpike, shpat Zekën dhe Erza Muminovic. Me çmim special, nderua Federata Karatese e Kosovës. Kanë përfunduar 3 ndeshjet e para të gjyrës e 20 të IPKO Superligës e Kosovës në futbol. Ferize e ka mundur Balkanin, Drita ka mundur Drenicën, ndërka që Liria e Gjilanit ka luajtur Baraz në Prizren. Detajet e sjell kronika në vazhdim. Janë zhvilluar ndeshjet e para të gjyrës e 20 të IPKO Superligës e Kosovës në futbol. Drita me shumë mund shënoj fitore, Ferize i fitoj pikët e shpresës, nësa Liria dështoj për të vështërsuar pozitin e saj në tabelin e klasifikimit.
Këto janë rezultatet e takimeve të sotme. Drita Drenica 2-0, Ferizaj Balkan 1-0 dhe Liria Gjilani 1-1. Nesër për orës 13:30 minuta takohen në kryendeshje Llapi Prishtina, Keku Feronikeli dhe Flamurtari Trepça 89. Moti ishte informacioni fundit për këtë edicion të magazinës tonë informative, duke ju rikujtuar se informacionet për zhvillimet kryesore mund t'i gjeni në çdo kohë në portalin tonë rtv21.tv. Unë ju dëshiroj fundjavë të këndshme. Mirupafshim.